The investigation is still going on. There is still ongoing clarification of all the facts and details behind these terrorist attacks. Provat e paraqitura e bëra publike nga autoritetet ligjzbatuese të Kosovës duket se po bindin Bashkimin Evropian që të cilësoj sulmin në veri ndaj policisë si akt të pastër agresionit terrorist. Kjo deklaratë e zëdhënësit Peter Sano, ku thotë se BE po informohet vazhdimisht mbi sqarimin e rrethanave dhe fakteve të sulmit terrorist, shkon ndesh me deklaratat e ndërmjetësuesve të dialogut Miroslav Lajçak dhe Josep Borrell. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun dhe shefi i politikës së jashtme të Unionit janë përmbajtur, duke folur për një sulm dhe përsëritur retorikën se dy palët duhet të ulin tensionet dhe të rikthehen në tryezën e dialogut. Ftesa për dialog erdhi në një kohë që policia e Kosovës përplasej me armë me grupin e armatosur që pushtoi për orë me radhë manastirin në Zveçan, pasi më herët kishin vrarë një efektiv të saj dhe plagosur dy të tjerë. Qëndrimi i zbutur i dy diplomatëve u kritikua në Prishtinë dhe Tiranë. Mungesa adresimit të drejtpërdrejtë të problemit atje ku buron, pra në Beograd, i dha zemër Aleksandar Vučićit, që pak orë pas ngjarjes, të dilte me një deklaratë ku të akuzonte Albin Kurtin për sulmet.